ndërsa kanë kaluar vetëm 3 vite, kur LSI dhe PD vendosën që të bashkëqeverisnin vendin. LSI tashmë ka arritur të realizojë boshtin kryesor të programit të saj, lëvizjen e lirë të qytetarëve shqiptarë në hapësirën europiane. Por si ka funksionuar deri tani ky koalicion i dal nga zgjedhjet e 2009-s? Në një intervistë për atë shënë në kryetari i kuvendit, një herë edhe përfaqësuesi i LSI-s Vangel Tavo, thotë se suksesi i këtij koalicioni arriti të vulosej edhe në zgjedhjet vendore të 2011-s me votat e qytetarëve shqiptar. Ishin shqiptarët ata që e kanë vënë vulën e suksesit kësaj majorance në zgjedhjet lokale të 2011-s kur kësaj majorance i kanë dhënë një numër të konsiderueshëm votash plus nga opozita aktuale. Mendoj që sukseset e këtij koalicioni janë evidente, jo vetëm lëvizja e lirë e shqiptarëve, por dhe shumë sukseset tjera, stabiliteti ekonomik dhe shumë gjëra tjera që kjo majorancë i ka arritur me vërtet me shumë vështirësi, por me shumë punë të madhe dhe me përgjegjshmëri nga të gjithë pjesëtarët, jo vetëm të kabinetit qeverisës, por edhe të kësaj majorance pjesë e kuvendit të Shqipërisë. Ndërsa zëvendësministri i Arsimit Nora Mala i thotë se koalicioni PD-LSI ka qenë jo vetëm i suksesshëm, por edhe shumë produktiv. Edhe për faktin pasi u realizua në një moment kur zgjidhi një krizë jo vetëm politike, por edhe një krizë e cila lidhej me vijimësinë e situatës dhe vetë proceseve integruese. Si vjet jemi në 100 vjetorin e institucioneve shqiptare, që do të thotë jo vetëm shqipfolse, por tregon se si shtetet hecin me histori dhe historia është ajo që nuk të falë, por njëkohësisht të rregullon që dhe gabimet që ke bërë të mos i bësh më, por të tregosh që koalicioni realizohet atëherë kur larpërmësia e leadershipëve është e tillë që përbërja e grupit dhe antarëve të saj të heci me të njëjtin hap të kohës dhe me të njëjtin hap të interesave të familjes europiane dhe më tej se sa europiane. Ne së bashku kemi realizuar disa kontribute që me shumë kënaqësi në 2013 do t'ja u paraqesim shqiptarëve dhe do themi që po ne ditëm, ne ndërtuam një mekanizëm të ri, ne ndërtuam një marrëveshje të re, ne realizuam produktivitet dhe mendojmë që ky produktivitet nuk do të ngjecë këtu, por duhet të vazhdojë në të ardhmen për të kërkuar mandatin e tretë. Më tej Mala e rendit disa nga arritjet realizuara në fusha sipas objektivave të programit qeverisës. Kemi luftën kundra braktisjes së shkollës si ka qenë prioriteti LSI. Sot e kemi me 0.01% këtë element braktisës. Kemi zhvillimin e fasonerisë, ka që një tjetër politik e LSI-së e cila prek qartë dhe sakt zhvillimin e tregjeve të punës. Në drejtim të shëndetësisë, kemi një zhvillim dhe një bum të jashtëzakonshëm për sa i përket të gjithë interesave, jo vetëm në bazën e infrastrukturës, të cilat ju keni pasqyruar kronik mbas kronike, por dhe në të drejtat dhe nevojat që kanë qytetarët shqiptar në drejtim të nevojave të sigurimeve shëndetësore, të sigurimeve shoqërore, të detyrimeve që rrjedhin për shërbimet spitalore dhe për nevojat që ju ofrohet spitaleve. Për zëvendësministrin ky koalicion dëshmoi që politika në Shqipëri nuk bëhen mbi bazat e pasioneve dhe interesave personale, por që lidhen me interesat dhe pritshmëritë e kombit.